është përkujtuar mbrëmjen e së premtes, 617 vjetori lindjes e heroit ton kombetar Gjergj Kastrioti në një mbrëmje poetike në Lezhë, me pjesëmarrjen e artistëve të kinematografisë shqiptare si Raimonda Bulku, ndryshe Gjepa dhe Kristaç Skrami, të cilët interpretuan poezinë nder të tij para publikut lezhian. Kryerojtja urdhën hap, preparojtja rend me vrap, dhe armikun gjaksor si me drapën grim e kor. Po kujdes, aty s'të ka, as për bej, as për pasha. Ç'është ajo shenjë perëndie që skuq si yll vetimtar? Lamur i shenjë po mban hije, po frynë me frymë Shqipërie në qiell të kombit shqiptar. Flamur, o shenjë perëndisë, me shkabën trime drejt në gji, e qerdhen e lirisë me besë e nder e burëri. Regjizori i kësaj mbrëmjeje poetike, Kristaç Skrami, u shpreh se gjithë kjo vjen si për të promovuar poezite bukura dhe trashëgiminë kulturore shqiptare. Siç e pat dhe nga repertori, ne kemi filluar të zgjedhim që nga poetët e vjetër shqiptar dhe këta bashkohorë. Kjo ishte një iniciativë e cila u mbështet nga Ministria e Kulturës. Kemi zgjedhur këto sajte të trashëgimisë kulturore për të promovuar edhe trashëgiminë kulturore të bukur shqiptare me kaq vlera të mëdha, do të thosha. Nga ana tjetër, përgjegjësi i trashëgimisë kulturore në Lezhë, Paulin Zefi, u shpreh se të tilla aktivitete duhet të kthehen në traditë të përvitshme. Kemi tre artistë të mëdhej dhe të mirënjohur, vetëm brenda Shqipërisë, por jashtë kufive të saj. Uroj se kjo të kthehet traditë, mos mbetet vetëm në këtë aktivitet, por të vazhdojë të vijojë për edhe vite të tjera në vazhdim, çdo 6 muaj, por edhe aktivitete të tjera që lidhen me ngjarje tematike, që lidhen me historinë e heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skenderbeut, me etapa të rëndësishme të historisë së vendit tonë. Vazhdojmë ta përkujtojmë aktivitetet tyre për masave të kësaj natyre në mënyrë se të tërheqim edhe njerëz, promovojmë njëkohësisht edhe memorialin vendvarrimit Gjergj Kastriot Skenderbeut. Aktiviteti u shoqërua me interpretime të artistëve të mirënjohur.